Marja e masave për perandalimin e zjarrit ka qenë kryefjala e vizitës që ministri i mjedisit Lefter Koka zhvilloi sot në parkun kombëtar të Llogaras në Vlorë. Koka në këtë takim shoqëroi nga drejtuesit vendor dhe ata të emergjencave civile. Është e udhës që sot së bashku të bashkëbizetojmë, ju të bashkangjitemi masave që ka marrë qoftë ministria e mjedisit po dhe prefektura e qarkut Vlorës. Kuptohemi që nuk mundet do të vetë me institucionet shtetërore të ruajnë pyjet dhe malet e Shqipërisë. Kjo kërkon një bashkëpunim të domosdoshëm me pushtetin e ndorë, me qytetarët e thjeshtë që janë banorë zonës ose jo. Përfshirja e pyjeve nga zjarrit është një ndër problemet më evidente gjatë sezonit verorë.